Granit. Është ndeshja e vetme ku ndoshta gjithë Anglia nuk është për me fitu Anglia këtë takim. Sepse anglezën që se fitojnë, dalin parët në grup, me shumë gjos, dhe të luajnë me njënën për vendit dytë që mund tjetë Franca ose Gjermania, ose Portugalia eventualisht. Njëjti bjen. Që Anglia ka logari, do më thonë edhe me hub takimin krejt, me metet treta, me 4 pikë është e kualifikume, sigurt është e kualifikume, kështu po, që anglezët nuk besoj që... Po, edhe nga pozita e tretë ju vjen me një të furt. Nga pozita e tretë nëse është në D, po, mund të miro me Holanda. Anglisë, do të nuk i fshën për dëshorit furt. Nuk bon? Bon, mirë po është. Ja, ja, këto janë kalkulimet ka fiqa. Ja, nuk besoj që... Bon, si po menoj që një zhveshtore fullit të më beta që treneri. Po menoj unë ashtu se unë e di që është ke farë pune, po edhe nuk Anglia qaq në formë se qaq dominuse që në bokë si kalkulime. Anglia në formë dominuse për do këta? Nuk është qaq dominuse. Pikërësht, as pak dominuse nuk ka që mja leju luksin të hupëm qëta bevitojmë qëta. Për ata që nuk është në formë, ata nuk kanë me... Shumon kanë me apë luksin vetit që edhe me barazim, ata kalojnë sigurt, edhe me humbje kalojnë sigurt. Po pse mos më shmong një kundështori si Franca se... Po, ama nëse hinë me qëtë mentalitet, ata... Jo, ata atë mentalitet... S'munë është me qëtë mentalitet me i dhe në tërnament. Po nuk ka siguri që Anglia mund Republikën Qeke. Jo, jo. Sepse Anglia nuk mujti me mujti një kundështori ma dëpë si që është Skocia, për shamut. Po, po, të fajtona. Qeket luj një futbol shumë atë mirë, edhe kanë ekip ma kualitatë. Anglia kome i me presion të e për të malë në këtë loj, edhe që e nërsa mund më konë shaktore që e hup lojnë, se Anglia du të me dëshmu të pakten me një loj që unë jam të bigat në tërnamentit. Kjo është tërnet, granin së mesin e dyta, lunë me dytën e grupit E, da onë këtë ras, Slovakia është e dyta, mërët me lujt me Suedin ose edhe Sponjë. Ose edhe Sponjë. Kjo është tërner. Do të nga vendi dytë, ju konveron ma shumë. Kjo është tërner. Në tërner, duhet me pas kujdes vetëm formën personale, formën tone. Asë nuk të intereson me kënd të bjenë. Ti dush me mujtë krejt këte ekipet për shemë. Po Anglia nuk është në qatë pozicion, trener. Po më skovë në pozicion, nuk ka një për shemë. Ska aty për shemë të reprezentacioni Anglisë nuk gudzën me leju vetit konform me thonë qërë na nuk pëpëllyna me Francën se Franca shumë e fort. Nuk gudzën me menu ashtu ata. Ata nëse, unë e s'po thoma ki drejt as ki drejt. Nëse ata menuin ashtu, atëre... Nuk është edhe për me bërja ashtu se në Southgate nuk është regu. Në regull, në regull, në regull, në regull. Unë përshat që aj po frikësohet. Treneri, aj e këqyrë lojen që shtu. Do me thonë, nuk është, nuk është general. Këshyre Deshampi që këshyre lojen. Për tej presionit që kuzat, ata e kam presionin e matë medjave. Ata më duke ditu të në ma shumë asaj. Presioni vetë suksesin e ratë të presionit. Kallon të kërëcia dhe... Unë kesh kuptova se unë e thash, nuk është që Anglia ka me hi me hub në deshën se me mitë baras. Është për anglezët në përgjithsi, edhe për medjat, edhe për tifozët, edhe... Ta do të munduhen që t'i ikin asoj duelit që dueli rodhës i anglezve mundet miqun shpe. Pikrisht sepse Anglia nuk është në formë. Anglia ka bojt dy ndeshe ju nivellit që është komptare angleze. Une për ato e thash, sepse Anglia me kapacitetin që ka, mundet me mujt që ki 5-0 për shamull. Me kapacitetin që ka. Por Anglia nuk është në formë. Edhe thash, ndoshta kjo do t'jetë ndeshja kur... Anglezët do të gëzohen edhe për të meqin baraz edhe nështë atë për të avrë në gjithë takimin që ti ikin një përbolli shumë të furt që mund të qoj Anglezët në shtëpi pas asoj ndeshje. Ndërsa te Kroacia, unë e menoj që Kroacia fiton këtë takim edhe me 4 pik dhe të kaloj këtë të dronë.